sepse ndoshta ne nuk jemi thjesht kompani dhe merremi vetëm që të mbijetoj biznesi. Rradh parë kemi detyrë shoqërore, shteti, kemi tjetër gjë. Shpëtojmë qytetarët, funksionon shoqëria, do funksionojë edhe ekonomia. Unë di këtë, që Shqipëria sot e ka një performancë prej qeverisjes 10 herë më të mirë se Gjermania dhe 50 herë më të mirë se Italia. Nuk keq tash. Të paktën në ato që matet sot gjithë botën që janë viktima. Mban ka qenë një periudhë kohë në vitin 2011 kur thoshte Berisha që ka qenë Shqipëria rritur më shpejt se sa Gjermania dhe njerëzit se kuptonin. Dhe kjo u pa. Dhe kjo që po thuat ti njerëzit se kuptojnë. Përqendrohemi atë që kuptojmë. Se kupton ti tash se ke agent politike, po tjerë kanë shumë. E njëjta gjë ka qenë atë, e njëjta gjë tani nuk kuptohet kjo që po thuat ti. Mbetemi tek faktet reale. Tash nuk unë nëse tash se këtë po përpiqem të sqarojmë në fillim. E kuptoj që nuk mund të them dot dhe të kemi lirinë e një gazetari apo dikush që bën opozitën. Qofse do i kisha një analog apo homolog, gjërat diskutohen. Un kam një përgjegjësi ndryshe se thash vin edhe si dhe ne po të dëgjojmë. Po jo, po dëgjojmë më pak më duket. Dhe un po e them edhe dy herë.